Gjimaj Lefetahaj dhe Milazim Shala janë dy dëshmorët që ranë heroikisht në frontin e luftës së në Koshare. Sot janë bërë 22 vjetë nga rënje e tyre e bashk luftëtarët i përkujtojnë kohët më të vështira, kur ishin bashk. Në 22 vjetuaj në rënjes në Koshare janë përkujtuar dëshmorët e kombit Gjimaj Lefetahaj dhe Milazim Shala. Familjarët dhe bashkëluftëtarët e tyre e ruajnë kujtimin e atyre ditëve të vështira, por edhe krenare për veprën dhe heroizmin e tyre në shërbim të Adheut. Masi kemi marrë informacion për njësitë veshguse, jemi nisë njërë që ti asdesojmë një njësit tyne cila ku në kotën dominante që ka bo korrigjimin artilleris për krejt territorin e Kosharës. Kur jemi shku aty fatkesisht, jemi ofruar në distancën rrëth 4 metra, nuk u koni njësi e ty në vëzhguse që shkem pas informacion, po aty u koni njësi e pozicionume. Ka qenë të C2 shilartë atje, terasa zogët gomore, ujez, edhe kështu që e kanë kryu një aksion të mirë lartë atje, ku e në këthyën këty pa komandant Gjemën edhe pa Milazim Shalën. Rame e Gjemës nuk në leksoj, neve që e vazhdum beten dhe në momentin e fundit. Është krenaria shumë e madhe që ajo neve në mbën gjithmonë edhe matë fort, se ata lanë tonë jetën i kanë kushtuar dhe otë pa përshu asë një herë. Gjimaj Lefetahaj dhe Milazim Shala ranë heroikisht më 31 maj 1999 afër rasës e zogut në njërën ndër betejat e lavdishme të UÇK-s, duke e bërë realitet ëndrën e shqiptarëve në përbreza.